për 16 vite që kanë fluturuar, si kanë qenë Noise për ty këto 16 vite që kurorzohen me Alpha Show? A e beson njerë ku jetë tash, ku kemë bërit? Për shkak se nuk ka qenë diçka tak-tak, normal që gjatë saj periudhës arrita të zgjohëm, se fillim fare me ndoje si kur mund t'jemi dhe në gjumë dhe përshof një ndër bukur, po si që theve 16 vite e kam kuptu që kemi punu këtë gja, ka shumë e shumë net pa gjumë, shumë djerës, shumë lotë, kur nuk shkojnë gjërat ashtu si duhen. Por mbi gjitha, ja ka vlejt sepse gjithë të netet pa gjumë, dhe më thënë ja ka vlejt, kemi punu me pastërti, me pasion. Po thuaj se nuk përshdu kur farë si pun, për shkak se kur bën atë që e dashuron, nuk duket asë njërë si pun, duket si kur thjesht po jeton ëndrat që i ke pas për herë në fëmirin të ndër. Realisht, unë i kam pas ëndër, në base jo të jem artist i muzikës, po të isha një aktor, ashtu kam pas mendu për herë. Në fleja gjumë duke mendu se një dit do këthejmë Shqipëri, ku isha në Londër, edhe do bëm një aktor, ose nuk e di të isha prejnë qëndër vëmëndjes, edhe ja ku jemi sot, aktor në base jo, po artist. Po, ka shanse që pas 16 vitesh të aprovosh dhe njerë aktrimi seriosisht? Jo, nuk është se s'ka marrë pjesë të edhe për filma me mikun tim Lirimin dhe Stanin. E di, po flasë, duke gjënë se beti kështu, një gjë të du. Faktikisht nuk du të zbëlloj, po kemi një plan të qka të shumë bukur në basë verës, kështu që do të vi pra. Që të marrë mjë koncertin, e në marrë të marrë frim nga koncerti, i cili duke që kur orëzon rukëtimit, një tribut e kam quajtur unë të 16 viteve, me ullje ngritje, me bashkëpunime, jo se të kam në studi dhe po të bëjqefin, po në Shqipëri është folur gjithmonë për suksese ndërkomtare, për bashkëpunime ndërkomtare, dhe ti ke me 10 bashkëpunime ndërkomtare. Kanë qënë këto të gjitha copëzat e ruazës që bënë të kurorën e madhe të 14 gushtit? Pa dëshim që po. Falë Zotit dhe edhe mardhënjëve të mirë që kemi me këta artistët, rapistët e Europës. Do bashkohemi gjithë bashkë, sepse faktikisht unë jam abit nga këto rapistët, se me zi për presin të vinë Shqipëri. Ashtë hera parë, tyre kanë gjurë shumë për vëndin tonë dhe qërditrisht gjithë për më thonë që hej, me zi për presin që të vinë Tiranë, të të rëgojmë fansëve të Shqipërisë sa respekt kemi për ju, edhe ja ku ndodhëm i sot, unë personalisht me zipë e presë datën 14, të të rëgojmë Shqiptarve që edhe Europa, edhe bota në vlerësojnë, kështu që ja ku jemi sot të. Ti me ndonoj që ne momentalisht jemi në një muzik që me shumë krenarim mund të depërtoj dhe të themi muzika Shqiptare është një nga më të mirat, se gjithmonë Shqipëria dhe muzika jo në shparëm, ose të zhbëjnë ata. Dhe gjithë të thëmë shka, jo se nuk përflasë farë për vetën time, po përflasë për artistët shqiptarë që jetojnë në trojët tona, Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, besom që kjo rrymë e re, hip-hop, R&B, jemi një ndër më të mirët në Europë, nëse jemi në Europë, dije që nuk jemi dhe largë, të më thënë, më të mirët e botës. Muzika nuk ka gjuhë, ka ndjenja, për shife sot artisat më të mëdhejt botës pak të në pop, emrat shqiptarë nuk mungojnë atje si Dua Lipa, Bebe Rexha, janë gjitha ndeje, emrat të nëzishë në muzikën në prore. Vetëmi gjë që në Shqipëri nuk kemi ne është promovimi fort që të na qojnë në radiot e botës, ose është dhe pak politike, është dhe pak qështë politike, të kanë dhe i natë pak shtetet tjera nuk duen. Na e kanë frikën Noizi? Fatike që joni është se nuk kemi shteti madhë. E këtonë të kemi përshëmë, ne me kash pak popullësi sa jemi, jo që jemi shumë pak, po do më thonë, po t'im ledhe që shqiptarë ta në mbatë në botës, në basë e bëmi 10-15 milion, por që ma gjenoj ti t'ishim një, t'ishim sa që janë përshëmë latinët. Një industri më vete, imaginosë cilë të ishte. Ka që vogël që jemi shumë fuqishëm dhe jemi ndër më të mirët. Tani ti e modest, po mua më duket fantastike, qëfar fati ka kënjëri ju. Për shumë të bashkëpunoj sot
me artistë ndërkombëtarë që kur kanë qenë atë në Londër, shokët e tyre dëgjonin Noizin. Ose mes shqiptarëve vinin Noizin. Jeta është plot surpriza, bashkëpunon me ata që kanë dëgjuar nga shqiptarët këngët e tua. What's up, man? Më ka ndodhur me një artistë gjerman, edhe me një italian që më thotë, hej, thot, unë ta njofë muzikën të ishë në 2008-ën. Edhe unë që i kthejmë në tip, thot, si ka mundësi? Sëpse unë thotë, 2008-ën si jam marrë muzikë edhe shokë të mi shqiptarë, alëqonim albumin tënë pak më ndryshë, edhe non-stop e dëgjonim ata, kupton? Edhe kuptova që, hej, u bë një kohë gjatë që unë merë me muzikë. Edhe ata, ja ku janë sot edhe bashkëpunojnë. Ka shumë, po shumë, Noiz, pyetje për koncertin. E para njerë, sa do të zgjasin? Një nga pyetjet që shoh më shumë në Instagram për Kozjatën, duke qenë se line-up-i është i jashtëzakonshëm, janë shumë artistë. Koncerti me muzikë do zgjasë 4 deri në 5 orë. Okay. Dyert do hapen në ora 6, okay, ose pak para 6-ve, sepse të futen gjithë ato njerëz brenda don pak kohë me kontrolle, me sigurinë të tash. Security është në nivele maksimale, se kam shumë pyetje për security. A do shofi në njërë Shqipëria siguri më të fortë se a ditë. Okay. Si nga brënda... Kjo është një nga meraqet të tua dhe të stafit, si nga brënda, njërëzit të vinë të ashiojnë. Edhe nga jashtë që e runë shteti, por edhe brënda do jemi super mirë, njërëzit do vinë aty sigurisht për të knaqë, për të sigurimi do jetë edhe më shumë për turmat, nëse do kenë njërëz që nuk ndijen mirë, ose nga që janë ngusht, do kenë nevojt të qonë pak për relaxi ashtë turmës. Koncertit do zgjasi me muzikë diku 4 deri në 5 orë maksimumi, dhe në ora një mbas natës. Sepse është dhe gjitha adrenalinë, letë mos semi kur do mbaroj, se një zot e di kur do mbaroj. Unë do t'i them njëzë që është diçka që kjo nuk do t'umbro asë njëherë. Sidomos ju që ju kam pas besnik, edhe fansat flak, si në filime, edhe tani, kjo është diçka që nuk do t'umbro. Ju premtoj dhe jetë spektakl në vete, është skena me madhe që është bërë një Shqipëri, muzika është blind, është e jashtë zakonshme për qunat, që kam pas kësaj gjithë ti projektet, janë njerëzit më talentum Shqipëri dhe janë njerëzit që kam bërë gjitha koncertet e mdhaja deri sot në Shqipëri, qarë mbatë mënë që nga 10 vite dhe deri sot. Edhe, për këtë koncert, ato kanë dhe 100%, po 150%. Tani, ndoshta, ky është meraku i fundit, se thua pritër malë të mbajmë një koncertin, po kam shumë mesajët që thonë nuk mundet me qërë në Shqipëri, a mundet të jetë online, apo pas si të mbaroj, do gjirohet, do registrohet, do jetë mundësi që dikush të shojë me thonë? Ky koncert do filmohet me kamrat atila që edhe në bas 20 vitesh kur qifët, do thonë që edhe me teknologjinë në bas 20 viteve, ky koncert do njaj akoma shumë bugur, do mund do jetë, do njëzohet me kamrat më të mira dhe do bëhet dokumentar. Live nuk mund të transportojmë për shkak se nuk kemi ato... Por ama do t'jetë registruar, një spektakl për vete që do t'vinë në ekranë në platforma... Edhe dokumentar. Oke, fantastike fare. Ti shojmë pak line-up që të mos flasin shumë Noizi, sepse kemi punu edhe ne o vla, kena bo grafike, kena gjithë, janë shumë artistë, o zotë sa shumë. Më lejo të them që mua më duket si një festival Noizi, se sa më shumë se sa një koncert. Start një festivali by Noizi që do tjetë vit pas viti, ka shanse tjetë kështë? Kjo ka shumë mundësi të bëhet, pas gjithë reagime që përshom nga njerëzit edhe interesimet, ka shumë mundësi që të bëhet qdo vit, por si viti parë është të vështirë të mbletë, si dhe mësë artistat e huj, gjithë të artista, ndoshta njerëzit nuk i njofin të artista, po më beson që këto janë ajka e Europës. Unë të vetë muzikët italiane Gali për shumë dhe është një zakonë. Ashtë shumë e vështirë t'im ledhe shto artista me një datë. Për gjithë të nga që këzojmë respekt një e tjetërin, i kanë lënë gjithë punët e vetë amazdore dhe ma kanë dhënë mundësin që t'vim me datë 14 gusht këtu. Ja, t'i shojmë në ledin tonë të madhë, nisim me posin e parë, e shojmë tani, vazhdojmë me një tjetër artist që do të performoj në këtë super spektakl, Ardian Bujupi. Ardian Bujupi, me shumicin artisëve, me 99% artisëve... Ti ke bashkëpunu, a? Kam bashkëpunu me to, prandaj janë edhe të ftuar special në koncert që mos ta këndoj vetëm këngën me to, ti këndoj bashkë. Fantastike fare, qëndrojmë kështu regjia më mirë. Artistja e tretë që do të performoj në skenë është Kida. Edhe Kida i bashkohet koncertit. Po, e shof posterin, jemi okej. Vazhdojmë me një tjetër artist, pas Kidës, shkojmë tek Gjensila Mirtezaj. Dhe jemi në TikToket me Gjensila në një tjetër bashkëpunim. Ne, së faktikisht, në ora 6 del kënga me Gjensila, në super kënga, super projekt. Është jashtëzakonisht shumë e talentuar, në kam shumë për zemër. Edhe besoj që kjo këngë dhe jetë një nga këngë më të bukat të këtit vitit.
Gjensilat përshëndesim, në fakt përshëndetja shkon për gjithë artistët, vazhdojmë një tjetër këngëtar, këngëtare, të shohim çfarë kam tani gati, Elgi Doda, Giti, edhe me Giti ke bashkëpunuar. E kam shumë xhan, kam bashkëpunuar që para shekuit, që para lindjes Jezu Krishtit me Elgitin. Që e kam shumë për zemër, do jetë edhe Elgit aty prezent, nuk ka si të mungojë Elgit Doda. Nuk mund të mungonte Elgit Doda. Mirë, vazhdojmë një tjetër artist, ku jemi tani? Kur i themu që është festival, s'më besoni, nuk e di pse është thjesht një koncert, por është një festival. Ledri Vula, Ledri vjen në Tiranë për ty. Ledri, një nga rapistat që kanë lënë gjurm trojet tona, nuk ka si të mungojë, kanë gjithashtu bashkëpunim me Ledrin dhe gëzoj shumë respekt më. Okej, i kalojmë regjia shpejt, se jam i bindu që Nojz do të thotë fjalët më të mira për të gjithë, se në fakt i ka pasur bashkëpunëtor shpirti dhe zemre. Dhurata Dora, që ndrojmë këtu, edhe dhurata s'kemi që të themi, Ylli Limani, ti shojmë kështu, Nojz jemi më mirë, i kalojmë shpejt, Dhurata Dora, Ylli Limani, vazhdojmë, MC Kresha do të bashkohet në skenën më të madhe që ka parë Tirana, vazhdojmë me Larry Kilsan, vazhdojmë me të tjerë artist, Loredana, do vi Loredana, imaginoni pak. Okej, unë s'po bëj komente personale, të rëthonë, e paskat preferuar e Ermali. Si, kjo është nga rapistat më të mirë Gjermani dhe më legendar. Po, në fakt është i rekordeve, po ashtu është i jashtëzakonshëm, do të jetë në 14 gush në Tiranë. Dua ta komplimentoj Nojzin me shpirt, sepse në fakt artistët më të mirë të gjinisë janë bledhur në 14 gush, vazhdoj me të tjerë artistë të kemi në Tiranë. Që kam bërë këngën në Toto me të super artistë. Ja, ku e shojmë një nga këngët që theu dhe rekorde në YouTube, jo vetëm në streame, në Spotify, platformat digitale. Kemi të tjera, ore si nuk u lodhët, po s'lodhëm do të se ka shumë artist, vazhdojmë. Është Captain Conan nga Anglia, Dacha Veli, edhe kjo nga Anglia, Gue Pequeño, italian, Old School, Gali, italian. Gali është italian, okej, Gali është. Sfera Basta, italian. Tani, ka shumë pyetje, faleminderit, i imbaruam, ka shumë pyetje për këtë list. Ka pasur artist të tjerë, ka pasur pa mundësi, ka ndonjë artist që në fakt do doje shumë Nojz të ishte, por për miliona arsye që ndoshta e di ti nuk mundet të ishte. Do nuk janë gjithë artistat, që nuk kemi publiku që do dalin këtë ditë. Do dalin? Gjithë artistat që kam dashë të vinin, janë aty, shenjë respekti dhe kjo më ka gëzuar jashtëzakoni shumë. Sidomos nga këto Shqipëris, për gjithashtu edhe të hujt. Tani, për ta kuptuar që nuk ka filtra, ne jemi takuar vetëm 10 minuta para programit, ka shumë pyetje për Dudën, pse nuk është dhe a do të jetë Duda? Dhe i thash, Nojzi, mund të flasim, për më tha, po, Ermal, Duda është shumë i diskutuar në pyetjet e publiku, Duda dhe stresi, pse jam, pse s'janë atë mund të jenë, pse s'janë? Pse nuk janë? Aha. Kushta? Janë? Okej, mirë. A do të ketë mundësi që fansat të kenë një këndë për të bërë foto, për të takuar, ka një meeting me ta, mundet të mendojnë? Kjo është pak çështje delikate, është çështje delikate për shkak turmës madhe, dhe si që din fansat e mi historikisht kanë qenë pak të zjartë nga kjo, nuk ka përëndi që i mbanë mbrapa, por që pak tricky, nuk e di, ndoshtë do kemi mundësi të bëjmë një meet and greet me fansat, nuk e di si jam i sigurt do të parë. Në fakt këtë drejtë se gjithmonë ka erë pas ere për çështjet e security, edhe pse dashuria e publikut është e jashtëzakonshme, por për mua është lajm super i mirë ata që na ndjekin nga diaspora, do të dokumentohet, do të jetë xhiruar, do të ketë një material të jashtëzakonshëm për të parë. Urdhëro. E po tani seriozisht e keni ju? Po çfarë them tani? Okej. E mora vesh, falim derit. Ta një e gjetët në ndëpërisnit, e? Okej. Ka një video mesaj për Nojzin, që urgentisht duhet ta dëgjojmë, ta shojmë ta një, sepse është një nga momentet që merë akoma më shumë vlerë, një muaj para koncertit të një artisti që mbi të gjitha është me këmë në tokë. E shojmë pak. Rigels, jemi shumë krena për ty, për punën që ke bërë gjithë të vite, edhe të urojmë shumë suksese me koncertin madhështor që po organizon Tiranë, mas ka shumë vite që të realizohet ëndra jote që ka shumë e këndash. My best friend, a jeshtë shoku imi ngusht, dhe e mbjësoj shumë. Dhe besoj që energjia që merë nga familja është e pa zëvëndësushme, Nojzi, apo?
Tani të jemi sinqert. Ju lutem se dua ta kem gjatë shok Noizin. Do më kesh shok prap. Okej. Okay. E di pse se e para njërë t'i dërgoj shumë për qafime e babit të Noizit, se shof disa shkëllqime sysh dhe jam shumë i lumtur që unë babin se kam Noizi, po u emocionova nga ndjesia që more. Mirë, në letër shkruhet, jam shumë xheloze. A e di përse? Vetëm dua t'ju them që e kam mbyllur me familjen e Noizit, sepse ata nuk donin përveç zotris që e përshëndeta. Kemi një personazh që është shumë xheloze dhe do që ti ta marrësh vesh pse është xheloze. A mund ta transmetojmë? Ka ndonjë skandal love story që mund të shkatërrojë dhe koncertin e 14 gushtit? Jo. Jo. Idola Borgjit, më tha që do më ketë prap shok. Shikojeni. Përshëndetje zemra ime, si të kam. Mami, të uroj gjithë të mira dhe sukses në të sipërmarrje kaq të madhe dhe jam shumë për shumë e lumtur që ti po i realizon ëndrat tuaja avash avash për ditë e më shumë. Kjo sipërmarrje është jashtëzakonisht e madhe, është një përgjegjësi, është një marrje kohe që ti tani se ke as pak sepse ti po flen më tepër nëpër se dilet makinave të avionave dhe të aeroporteve, por prapë ti je shumë punëtor për punën, për zanatin tënë që ti ke. Dhe mami të uroj të kesh një happy end. Mami shumë, për shumë krenare për ty zemra ime. Po edhe pak si xheloze jam. Pse do thuash? Po kur ishe në shkollë, kur të theva në punë, më thoshin njerëzit, goca jaku t'je, po i thoja unë. U martova me bachin, shkova ke fshatit tim, të ishin nusja bachi t'je, po i thoja unë. Ta një qurit e ti më thonë, mami Noizi ti, po i them un po un kush jam kur do jem vetvetja. Zemra ime bësha ka mami se jam shumë po shumë e lumtur, shumë e lumtur që Zoti më fal një familje me ju gjithë bashkë. Vetëm një kërkesë siç kanë gjithë nënë shqiptare, një nuse se leja është rrit larg meje. Brygon dhe palën po e rris, po tash e du të rris edhe tuaj nëna ime. Zemra ime, të rrit dhe jërë gjithë të mjetë të kësaj botë, nuk mjafton fjalori, jas një loj gjuhë në botë që të shprehi atë që në nëndjenë për fëmin. Zemra ime, të dua shumë. Ato më lejosh mua ta përqafoj mamin. Mami sa Noizit marri pak veten për qafoj unë, faleminderit shumë. E di që familiarisht i keni dalje të rradha, po e di që ishit aty për Noizin dhe doni të ishit në program për Noizin. Noizi ata janë gjithmonë aty për ty. Faleminderit. Thank you. Kur mora telefonatën nga një nga mikeshat që kam përballë për prezencën e Noizit në program, doja shumë që ky program të ishte i Noizit me zemrën e Noizit dhe familja është gjithmonë bekim në jetë, apo jo Noizit? 100%. Kanë qenë gjithmonë aty për ty? Në fillimet e mia, jo. Jo? Jo. Mos u merr me muzikë, çka ke këtë punë? Unë realisht nuk kam asnjë pjesëtar familjes që merret me muzikë. Paktën të afërtit, për Saltinit. Familja ime ka qenë për pro biznesit. Kur jemi kthyer nga Anglia, pas shumë vitesh punë të familjes që kam punuar si babi ka qenë shef kuzhine gati gjithë jetën e vet. U kthyem nga Anglia, patëm mundësi të blenim një lokal në plazh. Edhe babi për herë thotë, puno këtu, kjo është ardhmja jote. Është prona jote. Mund të zgjerosh lokalin, bësh një lokal më të madh, sepse ishte i vogël atëherë. Unë se kisha mendjen aty. Thotë pse vishesh kështu? Ç'lidhje kena në muzikë, sidomos me këtë lloj rrymë që bën ti? Pse vishesh si njerëzit në ngjyrë? Mund të hyni fjalët edhe më dilni këtej, sepse e kisha një plan, e kisha një vizion që e dija që Shqipëri mungon dhe diçka e tillë dhe thoja, unë mund të thy tabun, mund të thy akullin, bëj që
Shqipëria për këtë lloj muzike të njihet në mbar botën, edhe me mbështetjen e shoqërisë dhe mekanizmit madh që kisha mbrapa meje, ja dolëm, por që në fillimet ishte goxha e vështirë. Por ja ku janë, fakt, një muaj para faktet koncertit. Faktet që u doni edhe goxha të ardhur atëherë për me investu në videoklipe, më kujtohet videoklipi parë me më kanë dashë dikur rreth 3000 euro, diçka e tillë, nuk e mbaj më. Ke marr borxh? Jo, kërkuar jo borxh, i kam marr. Ai ka qenë hera parë që kam marr hera parë dhe fundit që kam marr babit lek për për muzikë. Edhe rria jashtë lokalit edhe pikonte një pikë ujë dhe thash do e gjej që të mbieri më këtu non stop mbrapa. Që ti dhim se më aty që të më hap me 3000, nuk kishte shans me 3000 euro në 2005, e kupton, ishte jashtë logjikës. Aq për vetëm për të investuar aty, kisha thënë mamit që hey, më duan ato lekë dhe babit nuk kishte shanse të më jepte, edhe unë gjeta një pikë që pikonte dhe i thash mbite non stop të mrapa që të më shihin ato që ti udhimsja. Si përfundimi morëm lekët e bëra pagesën e videoklipit dhe ja ku jemi sot. Thotë i thash babit ti kesh një atë noizi nuk do kishte dal keq. Të bëmi pak ti mami. Çke se ja mund tani me ty. Se Desin e dajës je bekuar, dashurit e mdhaj ke provuar, të gjithë familjarisht i keni provuar, edhe i paqim e jetë. Po, të të kem edhe të tut, tha mami, kjo pyetja që të ka ardhën majtë undës nga 3 milion shqiptarë në Shqipëri, 15 gjithandej. Cila është pyetja? Ato ta gjëzë një nga mami, nusja, dasma, martesa, bebat. Nuk e di, nuk planifikoj. Ajo është diçka që vjen natyrshëm dhe gjë e fundit është që duhet që ta sforcoj. Mbase ka të bëjë edhe fakti që un jam shumë i angazhuar dhe shumë i dedikuar mbas muzikës, biznesit. Ma më thaftë për avione, je në aeroport, jeta jote. Është mëshme, do të thon un udhtoj jashtë Shqipërisë dikur mbi 180 herë në vit. Edhe ajo gjë që mami kërkon dhe dëshiron, kërkon dedikim, kërkon qetësi, kërkon vëmendje ndaj personit. Unë atë e kam gjënë më të vështirë për momentin, base duhet që të cohëm pak me muzikë, të lej pak muzikën me njanë, por që për momentin nuk e shof të afer të të. Që do thotë për momentin nuk e kemi zërmën e mbushur me një gocë që e përshëndesim nga ekrane? Si shtash nuk është, për, ke gocë është të ka... Impenjimi, të koa, të dedikimi absolut, po... Her pas herë flitet që karriera dhe familja nuk mund të bëhen bashkë. Dhe ka dhe zëra që puna jonë ala beqar 40 vjeç. Janë rrisje që një njeriu i merr, Noizi do ta përfundoj me sukses të rrugtim dhe pastaj të dedikohet familjes? Nuk e di, kjo nuk mund ta planifikoj. Kjo është diçka që se planifikoj, do të thjesht do të pres. Never know. Mami, babi, ju përshëndesim. Faleminderit që ishit në këtë ndërhyrje të rrallë. E kishim të gjithë me merak, se edhe Noizi do që familja të jetë shumë personale, por ishte arsyeja e koncertit. Noizi do mendoj që këta duhet të jenë patjetër energjia jote në 14 kusht. Gjensila është kënga që do të lançohet nesër, ndërkohë është mbyllur vera për ty apo ka projekte tjera muzikore? Me Loredana po bën namin, është worldwide fenomen botror. Me Ylli Limanin. Me Ylli Limanin po ashtu. Me Gjensilën dhe nesër kam dhe diçka shumë speciale, këtë kam solo, kjo është tamam rap sepse kam nxjerr vetëm kështu këto hitet e vera, kështu që edhe diçka nga fundi gushtit besoj që të dali diçka shumë e fort, ose nga fundi gushtit ose nga fillimi gushtit. Gjithmonë në Shqipëri, kur thuhet kompeticione muzikore, edhe pse Europa nuk e shikon me kaq shumë këshëri, e lidhin me Eurovisionin. Me pa Noizin e Eurovision, është një arend që nuk të ka interesu dhe s'të intereson, mund të jetë një to do në listën të ndërë? Faktikisht. Duke menduar që ti ke dhe fansa shumë europian? Faktikisht, do kisha shumë dëshirë ta bëja, do kisha dhenë maksimumin tim, kam fansa shumë fuqishëm dhe që do në kishim bështet gjatë ati rukëtimi, dhe besoj që nuk do e leje Shqipërinë më balta, asë nuk do e shkenjeja Shqiptarët, nëse do kisha marrë pjesë ajo gjë. Kështu që pse jo, nuk e di se si funksionon, se si hyet aty, por nëse dikush e sheh këtë videon të nga këto producentët që merren me këtë punë, duhet ta shohë me shumë interesim këtë gjë që të më fusin aty sepse do kemi impakt shumë të madh.
Do e qoj shumë lakë të gjë. Pra nuk është një gjë që e shikon jo, por dira është e hapur. Why not normal? Për mua nuk më intereson të ta fitoja të gjë, më intereson të jem atje, sepse ju garantoj që fakti që do jem atje do bët shumë gjë e madhe, edhe ajo kong do bët jashtëzakonisht shumë e madhe. Themi të drejtë, Shqipëria është shumë vend i vogël, po të ishim shtet i madh, po të kishim industri, do të kishim bërë buj. Po thuhet që në këtë vend të vogël luftojmë shumë keq njëri tjetrin. Në këto 16 vite të kanë luftuar artistët e Tiranës dhe të Kosovës për të mos pasur këtë sukses, ka pas moment që ke thënë ore çka me mua, un kam yllin tim, shkëlqimin tim. Kanë qenë fillimet, po është normale, është normale të luftohet. Domthon, po mos kesh njerëz që luftojnë is boring. Unë do mendoja që diçka nuk jam duke bërë mirë nëse nuk do kisha në tojnëza armiq ose njërë që nuk ma dojnë suksesin. Por që është pjesë e jetës, nuk është vetëm nge muzika, është në gjithë ka në biznes, në shoqëri, është pjesë e jetës. Duhet kesh pak urrejtje, pak shtyrje, pak përplasje, që të bëjnë tecës më përpara, të bëjnë më të fortë. So, yeah. Çfarë bën më mirë, Noizi se Rigelci? Muzikë. Po Rigelci më mirë se Noizi? Gatuan. Çfarë do të thuhet gjithmonë kur përmendet Noizi? Çfarë do ti të thuhet? Legjendë muzikës shqiptare. Më mirë të besosh në fat apo horoskop? Në asnjëri. Më mirë syri apo nami? Të rish apo t'ikësh nga Shqipëria? Të rish. Radio apo YouTube? YouTube. Makina apo jacht? Ja. Bicikleta apo motor? Bicikleta. Portofolin plot apo karta bankare? Karta. Varse apo unaza? Varse. Vera apo dimër? Ver. Old school apo new school? Të dyja bashkë. Çfarë të bën më shumë krenar nga OTR? Besnikëria e grupit. Të mungon boksi? Po. Londra apo Tirana? Tirana. Durrësi apo Dibra? Të dyja. Ska një duam, Durrësi apo Dibra, nuk vazhdoj, ngeca. Më duja me një të shkojnë, dë. Jala po dhërmi. Hë? Jala po dhërmi. Dhërmi. I djast apo i majt? I djast. Më mirë si përmarës apo kant autor? Si përmarës. Film komedi apo dram? Komedi. Pushime familjare apo mes miqve, me çunat? Të dyja. Me sa zile alarmi zëhet Noizi? Me një. Më mirë zime të hershme apo gjumë sa të mundësh? Hershme. Je zhuar ndonjëherë dhe ke thonë, e, Ermal, ku dreshin jam? Ermal, jo, po. Më mirë zime vetëm apo çift? Vetëm. A lëviz shumë në krevat? Jo. Gjuan me shjelma? Jo. Gërhet? Po. Mëngjesët me kafe apo lëngë frutash? Të dyja. Brioche apo buk me gjalp? Asnjërin. Palestra apo ecën në natyrë? Të dyja. Dardh apo pjeshk? Të dyja. Moll apo kivi? Të dyja. Uj me gaz apo pa gaz? Pa gaz. Pi energjika apo një koktejl? Pi energjika apo koktejl pa alkohol. Qfar të mungon nga fëmijëria? Qfar të mungon nga Noizi vogël? Jeta pa teknologji. Ke ende miq nga fëmijëria? Super. Për qfar grindesh më shpesh? Nuk grindem shpesh. Të mbajnë gjatë nervat? Jo. Për qfar thua o zot, sa me fat që jam? Kur e shoh familjen që kam shëndetshme. Ke qenë në një koncert dhe ndërkohë mendoje kur do mbaroj? Po. Mund të ma thuash ku? Jo. Jo, okay. Cili është komplimenti më i shpesh që merr? Nuk e di, jam shumë fan të komplimenteve. Po ai që të vënë në siklet? Next. Si e kalon një situatë të cilën ndihesh jo rehat? Si? Si e kalon një situatë që ndihesh jo rehat? Thjesht se di. Me kë ke telefonatat më të gjata? Nuk kam shumë telefonata. Instagram apo Facebook? Instagram. WhatsApp apo Telegram? WhatsApp. Çfarë ka të vështirë të fali Noizi? Gënjeshtër. Kujt jemi njohës në jetë? Familjes, shoqërisë edhe pa dëshim Zotit. Bëhesh xheloz? Po. E ke tepruar me xhelozin? Po. A venitet pasioni në çift me kalimin e kohës? Urdhë. A venitet pasioni në çift me kalimin e kohës? Zbehet pasioni kur kalojnë kohët? 2-3 vite, 4-5, 10? Jo. Okej, ka lezet beqaria apo martesa? Beqaria. Sa fëmi do donë të Noizi në jetë? 5 qurë në një gotë. Ke menduar këtë kohë për një fëmi? Po. Jesh gënyer ndonjëherë nga miqtë? Po. Hera e fundit kur ke qartë? Çfarë? Para 5 minutash. A ka burra që ende mbajnë fjalën? Po si jo. A je njëri i fjalës? A i riu fjalës? Po. Po si jo. Çfarë nuk të pëlqen tek sjellja e një femre, e një vajze? Nga gënjeshtrat. Beson tek dashuria e përjetshme? Po. Thua më shpesh të dua apo dëgjon më shpesh të dua? Dëgjoj më shpesh. A jep lek borxh? Jo, fal. Të kanë borxhe ende të pashlyera?
Ska rëndësi. Në takime vonosht apo e korrekt? Jam korrekt, mendoj, jam korrekt. Kënga e jotja që dëgjon më shpesh? Kënga që skandal. Më thuaj një fjalë për Ledri Vulën, vetëm një. I mirë. Ylli Limani, vetëm një. Super i mirë. Stresi. I mirë. Elvana Gjata. E mirë. Loredana. E mirë. Elgi Doda. I mirë. MC Kresha. I mirë. Aqa jeti Kida. E mirë. Alti Sulku. Rob Zoti, Alti të duam. Varosi. Super i mirë. Ari Lenara. E mirë. A ditë ruar sekrete? Po. Tha që themi më çuditshëm që ke dëgjuar për Noizin. Ah, pa fund. Aplikacionin që përdor më shumë në telefon? WhatsApp. Një ditë pa celular, si do ishte? Ëndër. Të trëmb vdekja? Jo. Po dita larg muzikës, a të trëmb? Po. A e mendon largimin nga muzika? Po, momentin jo. Një zarf që ka ditën tënde të vdekjes, do e hapje tani? Po. Për çfarë je më shumë falendërues sot Zotit? Për shëndetin rreth me familjes dhe shoqërisë. A ka më të mirë se Noizi sot për sot në treg? Në treg, po. Kush është? Nuk ka lind. Okej. Okay. E! U diskutua për apartament, po ai nuk e do apartamentin fare. Mund të them që ja ka dalë, jo 5 minuta tha, po i konsumoi më shpejt. I llatarshëm, më bëre çikile ta kote emrat, i mirë, i mirë, i mirë, i mirë, i mirë, po e kuptoj diplomacinë tënde, e marta, më lërë të bëj koncertin, pastaj i shajum që të duash ti. Elvana Gjata u diskutua po ashtu prezenca dhe mos prezenca e saj. A ka qenë në listë? Ka qenë, po Elvana shumë e zënë mas koncerteve, kishte premtu datën diku tjetër dhe nuk pati mundësi tjetër aty. Çfarë bën ti para një eventi? Ha cigare, pi alkol, nuk do të flasësh me asnjëri. Si e ke atë stresin 5 minuta para një eventi, para 14 gushtit? Cigare nuk kam pirë ndonjëherë. Aha. Alkol nuk e pëlqej. Para koncertit dëshiroj të haj fruta. Po. Shumë pak para se dalë skenë, m'kapin flutrat në barkë. Pasaj kur dalë skenë, del ajo kafsha. Kaq. Mund ta themi që vivere.al është faqa online zyrtare ku njerëzit mund vazhdojnë akoma të prenotojnë bileta, Noizi, apo? Duhet nxitoni shumë shpejt. Di që është shumë afër sold out, di që ka mbetur ca ndeje ca këtej, por klikoni edhe shijoni. Gjithashtu ka dhe bileta fizike që mund të tërhiqen në pika të caktuara. Po, ku ka dyqani Illyrian Bloodline në gjithë Shqiptarinë. Aty ku ndihet Noizi, aty mund të gjeni edhe biletat. E, po falenderoj shumë. Falenderoj edhe ti, ishte fantastike. Ti e di sa kam pyetë intervistën dhe jam shumë i lumtur që të paktën i erdhi në një nga momentet e tua më të bukura. Falenderoj shumë. Doja shumë mami dhe babi të ishin i lumtur që i gjeta. Në fakt të përshëndes pak Altin Sulkun, një njeri zemre i cili më ndihmoi, thash dua mami dhe babin e Noizit dhe në sekond mi ka gjetur. Altin, të kemi shumë xhan, të shkoftë parë dhe jam i pyetur të shkëlqesh. Publicitet dhe rikthehemi pas pak. Faleminderit.